Me lot në sy dhe me zërin që i dridhet, shefja infektivit del këtë mëngjes me lajmin prekës. Ja thirrja për ne. Shefja i shërbimit të spitalit infektiv, Najada Çomo, ka dhënë një mesazh për të gjithë qytetarët në një kohë kur numri të infektuarve me koronavirus është duke u rritur dita ditës. Ja mesazhi i Najada Çomos. Numri i pacientëve të shtruar në shërbimin infektiv po vjen duke u shtuar. Një pjesë e madhe e personave të shtruar në shërbimin infektiv janë në gjendje të rënduar, në terapi intensive. Ajo që dua të theksoj se qytetarët e nderuar është situata për t'u shqetësuar. Natyrisht që ne jemi në krye të detyrës për t'u shërbyer qytetarëve sa më mirë, por ju keni një detyrim madhor. Të qëndroni sa më larg të sëmurëve. Ulni në maksimum qëndrimin në vende publike, si dhe vendosni maskat. Është e vetmja armë mbrojtëse që kemi. Virusi është mes jush. Ju bëni hapin për t'u mbrojtur sa më shumë. Në të kundërt, do të kemi shtim të numrave me koronavirus. Virusi nuk ka më përzgjedhje, mund të kap çdo lloj moshe, jo vetëm moshat e treta. Janë të rinj që e çojnë tek të tjerët. Keni në vëmendje se ky virus është shumë tepër mes jush. Tani që u hoqën dhe barrierat, pra vendi është i hapur. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.